si për afrimin për cilin besoj po flet Biloli. Do të thotë kjo ka pas një histori të vetën deri te ky afrimi i fundit edhe ideja për koalicion nuk ka ardhur prej qiellit, nuk ka qenë kjo një si them një kërkesë nismës ad hoc ose një kërkesë për të qenë ad hoc, ka pas një histori të viteve të fundit për afrimin e 80 pikpamjeve. Edhe mos harrojmë që përkundër kundërshtimeve që ka pas jashtëzakonisht mëlloh nga Beogradi, Zoti Lima është emru u thërë si delegacionit të Republikës Kosovës, në nëzpja dhjo fjallin. Zotri Lushtaku, jam Ermal Panduri, jam drejt për drejt në radio televizionin Dukagjini, ju përmend emri nga Zotri Bilal Shërifik e të cilin e kam në studio. Është bashkë me Dardan Gashin, Visari Merin dhe Arton Demasajn. Dhe u tha që nuk keni qenë kundër për lidhjen e koalicionit me nismën social-demokrate. Madje e keni përkrahur lidhjen e koalicionit. Cili ka qenë qëndrimi juaj për lidhjen e koalicionit me nismën social-demokrate, zotri Lushtaku? Realisht, unë vërtet kam qenë shumë që ky koalicion ndodh, po është vendimi i kryesisë partisë demokratike dhe kjo nuk ka ndodhur. Po për ndryshe, kam qenë bili, kam qenë më i zeshmi që ky koalicion ndodh. Po ja që nuk ndodhë dhe më gjenë keshë. A është votuar, zotri Lushtaku, a është votuar në kryesinë e partisë, pasi që zotri Shërifi po insiston që vetëm është diskutuar, por nuk është votuar dhe nuk është marrë një vendim me votë në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës për lidhjen e koalicionit me nismën social-demokrate? Po, ka drejt, zotri Shërifi, ka drejt, plotësisht nuk është votu, nuk është votu, edhe kjo që për të zotri Shërifi është e vërtetë. Zotri Lushtaku, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Çdo të mirë. Kjo është edhe një lajm tjetër. Partia Demokratike e Kosovës i shkrin raportet me Dukagjini. Nuk e dëgjova.